Kjo është vetëm thjesht çështje politike dhe nuk është çështje një procedurë e thjesht e zakonshme. Mendoj që gjykata kushtetuese sot do të lërë në fuqi atë proces normal që është për çdo funksionar. Gjithsesi, jetojmë në Shqipëri edhe ndikimet e qeverisë në sistemin e drejtësisë janë tashmë një trashëgimi politike e këtyre 35 viteve, kështu që gjithçka mund të ndodhë. Profesor, ndërkaq rolin e kuvendit dhe presidentit a e shihni real në këtë proces? Po, të themi këtë gjë që është për të ardhur keq për hir të vërtetës që qoftë kuvendi i Shqipërisë, qoftë presidenca, që dy institucione kushtetuese shumë të rëndësishme për funksionimin e Republikës së Shqipërisë janë institucione të asgjësuara për funksionin që ata duhet kishin. Dhe është për të ardhur keq presidenca, për shembull, që do duhet të ishte garanti i kushtetuesës, u përfshi në debate të cilat nuk i takonin. Presidenti i Republikës përfaqëson unitetin e popullit, unitetin e shoqërisë, dhe është garanti i parë i mbrojtjes kushtetuese dhe nuk duhet të ishte përfshirë në asnjë rast në paraqitjen e vetes si palë me qeverisjen, edhe për të ngritur instrumenta ndihmës ndaj qeverisë. Kjo është e papranueshme. Ndërkohë nga ana tjetër kuvendi i Shqipërisë me gjithë ndasitë politike që mund të kenë palët shumë të forta, dhe kjo është krejt normale në një demokraci, por kur vjen puna për ballafaqimin institucional, do duhet të ngrihesh në lartësinë e pozitës kushtetuese që ata përmbajnë si kuvend i Republikës së Shqipërisë dhe jo thjesht si përfaqësues i një partie politike. Pra, është për të ardhur keq që kuvendi i Republikës së Shqipërisë nuk e ka këtë lloj, po them, vetdije institucionale për të ndasive politike. Po kjo tregon edhe për demokracinë e pa konsoliduar shqiptare, tregon edhe për nivelin real të demokracisë, që do të thotë që akoma jemi shumë larg kësaj vetdije dhe nuk kuptojnë rolin dhe pozitën që kanë në sistemin tonë kushtetues. E qartë, profesor, nga ana tjetër, e gjithë kjo çështje që po zhvillohet ditën e sotme dhe hetimet që janë zhvilluar më herët për zonjën Balluku, si ndikojnë në perceptimin e publikut për gjithë reformën në drejtësi, pra si një drejtësi e fortë apo drejtësi selektive në këtë rast? Po, pritshmëritë e publikut dhe të shoqërisë, sepse kur i themi publik e vendosim vetëm thjesht në pozitën e vëzhguesit. Por shoqëria i ka dhënë pritshmëritë e saj ndaj reformës në drejtësi. Të gjitha sondazhet, të gjitha po them të dhënat tregojnë se shoqëria shqiptare ka mirëpritur reformën në drejtësi. Dhe drejtësia nuk mund të jetë selektive. Drejtësia nuk mund të përkthehet si në atë fermën e kafshëve që jo të gjitha do të jenë të barabarta. Nuk është normale kjo. Do të thonë, sidomos institucionet e reja të drejtësisë, pikërisht për këtë, për të dhënë mesazhin që askush nuk është mbi ligjin. Dhe drejtësia është ideali që duhet realizuar për të gjithë dhe për çdo antar të kësaj shoqërie, ka qenë pritshmëria themelore. Ndaj nëse ne verifikojmë, nëse shoqëria verifikon që sërish ndodhin të njëjtat mekanizma, atëherë besimi i shoqërisë tek drejtësia bie dhe është normale tani që njerëzit të jenë dyshues dhe dëgjojnë. Ne diskutojmë her pas here edhe me studentë në kazuse të ndryshme, auditorë dhe me kolegë dhe me miq intelektual. Dhe problemi i kësaj drejtësie sot është qëndrueshmëria e saj, që ajo të tregojë realisht forcën jo për të kthyer në një persekutore të askujt, por për të ndërtuar stabilitetin në funksion të realizimit të idealit të drejtësisë. Dhe kjo është ajo që e mban shoqërinë shqiptare me besim shumë të madh ndaj
ndaj reformës në drejtësi. Por nëse në ndodhë që qoftë edhe nga këto procese, që tashmë qeveria është vendosur, ndodhë që fiton ai që është me qeverinë dhe fiton ai që është më i forti, atëherë besimi qytetar është i qartë që do të zbehet, do të bjerë, do të kthehet në ato nivele që njerëzit fillojnë të zgjidhin problemet me të njëjtat metoda të korrupsionit, të mitmarrjes, të nepotizmave, të gryrjes së brendshme të sistemit të drejtësisë. Pra ajo që ka në fund të fundit e kishte prodhuar gjithë atë gangrenën e madhe deri në momentin kur ndërmor reforma në drejtësi. Pra që kjo reformë të mund të dëshmohet e vërtet, do duhet të ketë qëndrueshmërinë dhe qëndrueshmëria lidhet me provat që ajo do t'i japë përballë njerëzve të pushtetshëm. Dhe njerëzit e zakonshëm e kanë përjetuar dhe e përjetojnë përdit raportin me drejtësinë. Njerëzit e pushtetshëm janë ata që e kanë inspiruar dhe frymëzuar korrupsionin në drejtësi. Nuk janë njerëzit e zakonshëm, nuk jemi ne, shoqëria, që e kemi frymëzuar këtë. Është politika dhe instrumentalizimi politik i drejtësisë që e ka nxitur korrupsionin në sistem dhe mungesën e drejtësisë në thelb. E qartë. Profesor, nga ana tjetër, deputetët e Partisë Demokratike pritet të votojnë pranë anëtarësimit të Shqipërisë në bordin e paqes së presidentit Donald Trump, pra që është bërë për Gazën. Si e shihni, profesor, është vota pro bordit të paqes të Trump një lëvizje strategjike pro SBA-s, apo nga ana tjetër është një kompromis politik i detyruar nga ana e Partisë Demokratike? Unë pak më lartë fola për vetëdijen institucionale të parlamentit, të një për institucioneve të rëndësishme të sistemit kushtetues. Opozita dhe pozita duhet të vinë të kjo vetëdije shtetërore. Dhe nuk do të ishte as pak normale që një ftesë të presidentit Trump për të bërë pjesë një bordi paqeje t'i thuhej jo. Është kundër interesit kombëtar të shqiptarëve që të thuhet jo në raste të tilla. Pra, nuk është normale, qëndrimi i përkundër do të ishte një fatalitet për shoqërinë shqiptare. Dhe nuk besoj që opozita shqiptare do bjerë në këtë nivel. Pastaj, se që bëjnë Partia Socialiste me teknikat politike për të përfshirë emrin e kryeministrit në propozimet që jepen kuvendet e kështu me radhë, domethënë këto janë taktika politike të vogla që përdoren për të instrumentalizuar këtë ftesë që i bëhet Shqipërisë në funksion të një individi që është kryeministri. Por gjithsesi ne opozita duhet të jetë në lartësinë e vetëdijes shtetërore dhe kombëtare dhe nuk ka se pse kompleksohet nga fakti që në këtë rast do të jetë kryeministri me emrin Edi Rama në si përfaqësuesi i Shqipërisë. Kështu që në këtë qasë është ai, në një qasë tjetër mund të ishte dikush tjetër, pra ftesave të tilla nuk mund t'ju thuhet jo dhe nuk mund të ketë qëndrime të përkundërta. Sa reale dhe sa simbolike është një profesor anëtarësimin e Shqipërisë në bordin e paqes të Donald Trump? Po ky është një mekanizëm që presidenti Trump po e përdor për të vendosur një rindërtimin e Gazës dhe për të vendosur stabilitetin në rajon, pra është një ndërhyrje e stilit amerikan për të ndërtuar një koncept të ri paqeje në rajon dhe në një farë mënyrë është edhe një test për presidentin Trump për të parë se sa i ofrohen koncepteve të tija vendet rreth botës, sa vende i bashkohen dhe sigurisht jetojmë në një epokë të re, tjetër të sistemit botëror, kur gjërat kanë ndryshuar, kanë lëvizur në këtë kuptim dhe presidenti Trump është ndoshta katalizatori kryesor i kapjes së këtyre ndryshimeve në këtë moment kohor. Ndaj mendoj që Shqipëria do të jetë sigurisht në anën
e atyre në anën e Shteteve të Bashkuara, vend alat strategjik i përjetshëm i shtetit shqiptar dhe i kombit shqiptar. Kështu që nuk ka dilema në këtë arsye, në këtë pjesëmarrje. Pastaj suksesi apo mos suksesi i presidentit Trump nuk na takon ne ta gjykojmë, domethënë do të jetë koha që do ta vërtetojë. Amerika është një shtet me një plan përtej një presidenti, nuk funksionojnë ata me politika momentale si që jemi mësuar ne. Ata kanë brenda organizmave tyre më të larta, kanë sektore të rëndësishme që bëjnë planifikime 10, 20, 50 vjeçare paraprake, kështu që shumë politika që zoti Trump i ka prezantuar me të madhe sot janë thjesht po them aplikimi i politikave që nuk thuhen, por që janë tashmë në agjendën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës paraprakisht. Ndaj që mund na bëj përshtypje kështu në fal protagonizmit të tij politik të zotit Trump, karizma e tij dhe po them pozita e tij si personaliteti i tij, por që politikat e Shtetit Bashkuar të Amerikës nuk janë politikat të momentit, nuk janë politikat të një çasti, por janë politika afatgjatë. E qartë. Mirë, profesor, për ta mbyllur pyetja e fundit, pse Partia Demokratike zgjedh të votojë po, pra edhe pse pranon publikisht shkeljet kushtetuese që janë bërë në këtë rast, por edhe procedurale nga ana e mazhorancës? Por sepse është ky qëndrim që përmenda më lart, nuk mund të dalim, Partia Demokratike nuk mund të dalë kundër një ftese që bëhet në emër të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Partia Demokratike nuk mund bjerë në kurthet dhe të kompleksohet nga fakti që është Edi Rama kryeministër dhe që do t'i takojë atij të jetë në këtë bordin e momentit. Aty është kryeministri i Shqipërisë, pra është ftuar Shqipëria, shteti shqiptar dhe nuk është ftuar Edi Rama.